Një aksident tragjik i ka marrë jetën 56 vjeçarit Spase Milloshit mëngjesin e kësaj të premtje në aksin rrugor Lezhë-Milot. 56 vjeçarit i ka plasur goma një traileri të tonazhit të rënd, të cilën po e frynte në gomisterinë ku ai punonte. Raportohet se ngjarja e rënd ka ndodhur për shkak se rrethi prehekuri i gomës, që 56 vjeçari po frynte është shkëputur dhe e ka goditur të ndjerin në kokë. Policia e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes nisi hetimet për sqarimin e rrethanave të këtij incidenti të rënd, që i mori jetën 56 vjeçarit Spase Milloshi, ndërsa në lidhje me rastin pritet të nisë verifikimet edhe inspektorati shtetëror i punës për të parë nëse janë respektuar rregullat e sigurisë. Spase Milloshi, me banim në lagjën Beslidhja të qytetit të Lezhës, punonte prej vitesh me të gjithë rregullat pranë kësaj gomisterie.